E më doket e zgjedha një rrugë shumë të mirë ku do krejt e kuptum njëri tjetrin. Shpresoj që edhe këta i kupton publiku, që ajo, se normal që s'kam pas kur gjë. Ata ndjekin çdo gjë, ata ndjekin edhe momentin që ti për shpërthimin, edhe momentin të refleksionit, edhe momentin të sqarimit me veten, pastaj me ata, edhe momentet e tua të konfuzionit, edhe të kthjellimit, ata i din gjitha. Ti vetëm je natyral në çdo gjë që bën. Dhe mos u ndikon nga asgjë dhe asnjë. Se je gabim, do e kuptosh rrugës, nuk ka problem, gjithë gabojnë. Po ama, je ajo që Që jam unë? Ajo që ke mrena. Tek, si gjithë, di qëtash. Po, that's it. Një sen mramja aty kur kem qa më pat mënu që se disha pse po mënon, Po? është po doke që vish unë e isha i qati menimit. Do më thonë, që vish për mu më doke që ishin too much krejt tjerë, do më thonë kundra ju, ato janë shumë normale, Ka ato shumë kur njerëz që gjëja. thjesht kanë vendosur mos me reagu. Po, e që vërtet, mund e mos vërtet, kenë qenë, e kenë vërtet. qenë të ati mënyrë nuk ka rëndësi Ama fare. mu më doke vetja që është shmendë, do më thonë, unë, do më thonë, kokën këtu i shmendë. E kuptoj. Do më thonë, kërkush tjetër, se qëtu jena, do më nuk e disha, s'mu isha mja marrë mendimin dikujt tjetër, se vish na Besoj që shumë nuk kanë reaguar sepse as Edhe mu doke vetja, për që ata, do më thonë, kesh në qatë gjendje, Asnjë nuk është kesh në qatë gjendje, Asnjë nuk është reale atë situatë. Fiks, okej, amo mu doke vetja që më, nuk, do më nuk disha më as qoka ndërkohë. Nuk ka problem. Po më vyti tani që një kohë që apet do më thonë i rriq asoj. Thjesht nështë të thonë në një pak më e mirë që m'ja thonë, që mos më ofendu nështë dikush tjetër. Edhe mos me kriju diçka që s'ekziston, do të thënë, mos me gjithsesi. Po mendoj që kam zgjedhur një mënyrë shumë të mirë, shumë të mirë për të me u sqaru këtë që edhe me meta apet krejt okej. Bravo. Që ke rëndësishme për mua, se dikush, nështë dikush, të shkon pozitën tem, e ke shfrytzuar jo ma keq. Po. E ke shfrytzuar jo ma keq, për keq e ke shfrytzuar. I kishte bërë miq edhe dy. I kishte bërë miq. Pavarësisht se mund të kishte këtë momentin tënd të reflektimit, që mbase e kam ekzagjeruar sepse ata kanë njerëz jashtë që i shohin dhe mund të lëndohen etj etj, po për sa kohë për sa kohë që unë jam në lojë, unë falë çdo gjë se jam në kuadër të lojës. Po. Dhe mund ta kishe shfrytzu, kishe bërë dy armiq dhe vetëm vazhdonte gjithë javën, domethënë vetëm të binte. Fiks. Por po s'ka qëllimi ato. Që jam s'ka qëllimi. E qëllimi jam ke me kallzu për çka ti je Jom hiq tu me kallzu karakterin dhe me kallzu për çka besoj, edhe më doket, më doket e kallzova që them atu, edhe kallzova me qysh fola me secilin për juve me rënd. Po se vrit mendjen. Jo, për kundrazi, po më shumë mirë. Mos e vrit mendjen, domethënë. A që pak për mua, mos e Jo, kom qef me kallzu, se jo, se edhe ti e kom pak e shqetësuar për ta, se pak a shumë E di, e di. Po, Jam e afërt me të dy dhe një jam e afërt me të dy dhe njëkohësisht edhe atë natë që erdha të ta hapa si muhabet, ishte vetëm për të kuptuar më shumë nga ti se shumë ke mirë ajo, në po, ne kemi fol këtu dhe unë vetëm për një sekond mendova që përveç se.